Ikea, një familie që rezultoi me komësi italiane, pa paguar nga restoranti zuri vëmendje të madhe në rrjetet sociale, aq sa u bën një çështje edhe shtetërore. Pagesa e tyre u bën nga vetë kryeministra italiane Giorgia Meloni. Siç e tregoi vetë administratorja në rrjetet sociale, shuma e lekëve do të qëndrojë ekspozuar në ambientet e restorantit, por sa dhe si ka ndikuar në këtë pjesë të sezonit turistik në Berat, RTSH udhëtoi për në qytetin e 1-1 dritareve. Ky episod negativ shndroi këtë strukturë hotelire në më të diskutuara në Shqipëri në këtë sezon verë. Administratorët kanë zgjedhur të mos flasin me mediat për ngjarjen, por banorët e qytetit thonë se kjo ngjarje e ka kthyer këtë vend shumë të vizitueshëm. S'duhet të ikni pa paguar. Berati me këtë vit natyritat është full, është plot, kemi shumë turista. Më shumë italian, polak dhe gjerman. Du më shku më hardë ai restoranti. Nuk e di ku është, por do pish dhe shkoj të haj. E ta shikojmë. Dhe unë, se unë jetoj në Itali, do shkoj ta shikoj. Nuk ishin të pakta ata turistë që fotografonin vendin me gjas për t'ua dërguar të njohurve të tyre, se ndodheshin në restorantin tashmë të famshëm. Apo edhe si rasti këtyre të rinjve që ngjiten shkallët e gurt për të konsumuar diçka me qëllim për të shuar kurishtin. Në këtë rast, restoranti ende nuk ishte i hapur për shkak të orarit. Berati ka joshur shumë turist vendase të uaj këtë vit. Shifrat flasin se numri i tyre është afro 500.000, po thuajse dy fishin e vizitorve në krahasim me një vit më parë. Yeah, but they...